Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukudeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve inneke tecealul hazene iza şi'te sehla ve ba'd. E falenderojmë Allahun subhanahu wa ta'ala me falenderimet tona më të sinqerta, paqja, bekimet dhe mëshira Allahu qofshin për të dërguarin e ti Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam, familin e ti, shokët e ti dhe mbi të gjitha ata që përcjellin në rrugën e ti deri në ditën e fundit kësaj bote. Vëllezër besimtar, e lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që këtë takim tonin ta bën takim të bereqetshëm, mbi këtë mezhles dhe mbi këtë takim të zbret mëshira Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe të ne mundësoj Allahu subhanu ta'ala që kur qohën për këti me gjlisi, Allahu të ne këtë falë mëkatet dhe gjënohat tona. Nëzër besimtar, nuk ka dyshim se qëllimi takimeve tona në këtë gjamin, këtë shpi prej shpijave të Allahot, është që të takohemi dhe të kujtojmë diçka prej mësimeve të Allahot, prej mësimeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, gjërat cilat na ndihmojnë neve ta kuptojmë fenë e Allahut, ta kuptojmë qëllimin e ardhes tonë këtë botë, ta kuptojmë obligimin që kemi ndaj Allahut edhe ndaj njëri tjetrit, si vëllezër musliman e kështu me radhë. Nuk ka dyshim se vëllezër besimtar se çështat Allah subhanahu wa taala innamal mu'minuna ikhwa, më të vërtet besimtarët janë vëllezër, edhe falim ligjëratën e kaluar për kuptimin e fjalës vllaznillak në fe. Çka do të thonë me kon vllan fe? Edhe tham se ky lloj vllaznillaku i të i kalon çdo lloj vllaznillaku tjetër. Pastaj e shpjeguam pikat shkurta se ky lloj vllaznillaku u realizon historinë e njerëzimit, edhe kur e kanë realizuar kët lloj lidhje musliman mes vete, kanë ndodhur që në histori të bëhet bashkimi më i veçantë në historinë e njerëzimit. Por nuk mund mend historia njerëzore që të bu njerëzit që i ka lidh njerëzit ndonjë ideologji, ndonjë interes, ndonjë fe, ashtu që i ka lidh shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dini Allahut dhe besimi në Allahun edhe praktikimi i fesë Allahut subhanahu wa taala. Vëzë besimtar, mirë po, ky lloj vllaznillaku në fe duhet kultivohet, edhe duhet besimtari mi pas parasysh disa gjëra që sa më shumë të jetë larg tyre, se nëse çato smundje depërtojnë te individi, çato smundje kanë më prish individin e si rrjedhoi komi prish edhe shoqërinë. Po nuk mundet më marr me mend që me posti vllaznllak me fjalë islam, nëse individ, nëse muslimani si individ nuk e pastrojnë zemrën e tyre prej disa gjërave për të cilat do të flasim me lehen e Allahut sonte. Vëllezër besimtar, ne e dim se njeriu si krijesa më e veçantë e Allahut subhanu teala, krijesa më e përsosur e Allahut subhanu teala pra njeriu, është i krijuar prej trupit edhe prej shpirtit. Ashtu qysh smurët edhe mundet mu infektu trupi prej disa ushqimeve të këqija, prej disa ushqimeve të dëmshme, ashtu vëllezër besimtar mundet mu helmu edhe zemra dhe shpirti i besimtarit. E që ne se cilë prej neve, nëse na ndonë dhe një helmim i trupit, me njëherë shpet shkojnë atë mjeko dhe shkojnë vetën tonë. Mirë po, shumë pak njerëz interesohen për anën shpirtërore, se cilat gjona mundën mja smu shpirtin atina, cilat vepra, cilat fjallë mundën mja infektu zemrën dhe shpirtin atina, e që ai njeri ka mundësi t'i vdezë zemrë edhe t'u menu ai që është duke jetu. Vëzër besimtar, thamë që Allah subhanu ta ka kriju njeri prej trupit edhe prej shpirtit, edhe ana shpirtërore është ajo që është më e rëndësishme se ana fizike. Ana shpirtërore është më e rëndësishme se ana fizike. Nga se edhe njerëzit kur dojnë mi lavdu dikën, nuk thujnë valla filoni është i mirë se është 2 metra i gjatë, apo është i bardhë, apo i koqë, apo i verdhë. Po filoni është i mirë se ka cilësi të mira, shpirtin e ka të mirë, e ka pajisë veten e tina me virtyte të mira. Pra ana shpirtërore është ajo që jep vlerë njeriu, nuk është ana fizike që jep vlerë njeriu. Dhe vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith thotë: Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum. Me të vërtetë Allahu nuk i shiqon fizionomit tuaja, as nuk i shiqon trupat tuaj, walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Mirpo Allahu i shiqon zemrat edhe punët tuaja. Pra njeriu po duhet ka më shumë kujdes për anën, për zemrën e tij, për anën shpirtërore sesa për anën fizike. Edhe na thamë se ana shpirtërore po smujka edhe po infektojka.
pe disa fjallë dhe pe disa veprave, qysh infektuhat trupi pe disa ushqimeve të helmume. Kërë kanë vetë vëzër besimtari Imam Shafiu se cila është më e rëndësishme, a është më e rëndësishme komponenti i shpirtit apo i trupit, cila e mban njëna tjetrën, e mban trupi shpirtin, a shpirti trupin, Imam Shafiu përgjigjet me një përgjigje shumë logjike, edhe thot shpirti është ai i cili e mban trupin, se trupi kurse mundet me mbajt shpirtin, po shpirti është ai i cili e mban gjallë trupin. Cila është argumenti logjik që jep Imam Shafiu? Thot argumenti logjik për këtë çështje është se në çatë moment që del shpirti prej trupi, trupi edhe 2 metra në kohë ka marrë për tokë. Më thonë ajo që është më e rëndësishme, ajo që e mban trupin është shpirti, jo e kundërta, nuk e mban trupi shpirtin, po shpirti trupin. Atëherë nëse e kshyrë sot njerëzit, a më shumë i dhon rëndësi anës fizike apo anës shpirtërore? Përgjigjen edhe e vrem secili prej neve. Pra vëllezër besimtar, do të flasim për disa smundje të cilat na smundin zemrën tonë. E nëse individi e ka zemrën e smut, me çato smundje, nuk ka mundësi, ajo zemrë e tina do të vdes, edhe nuk ka me qenë dobishëm për shoqërinë, edhe nuk ka me qenë shkaktar që mi tubu vllaznin, po ka me qenë shkaktar mi përqa dhe mi ndal vllaznin. Këto smundje janë të shumë të popullohemi mi përmen disa për tyne. E para dhe me rëzikshme, për zemrën njeriut është hasedi, është zilia. Nga se vlezër besimtar, zilia, që shka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është një smundje shpirtërore, është një smundje e zemrës, e cila ja zgjëson, e cila i shkatron veprat e njeriut, veprat e mira, ashtu siç i djeg zjarri drutë thata. Për hasedin, për zilin, kanë folë dietarët shumë. Ibn Kaimi në librin e tij Al-Fawaid thotë se esenca, origjina e hasedit është pakënaqësia, mosknaqësia jote me caktimin e Zotit. Edhe pse Allah subhanahu wa taala, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kanë konsideruar si mëkat shumë të madh hasedin, xhelozin, kanë thonë se nga se ai që ka haset, ai që ka zili, në farforme po e refuzon caktimin e Allahut. Nga se nëse Allah subhanahu wa taala i ka dhënë vllau musliman, i ka dhënë dije, apo i ka dhënë pasuri, apo i ka dhënë pozitë, ajo është me caktimin e Allahut, Allahu ja ka dhënë. E në momentin që ti i xhelozon, ti ki qef që mi ju hjeka ju mirësia Allahot për tina, ti pi përzijesh Allahot në kader, po përmonon, ti përmonon, po të mëtan, mi thonë që nuk e meritan a i njëri ato, hjeki ato për du me pos onë ato, atë mirësi për du me pos onë. Për këtë arsye hasedi, e ka dënimin e madhë të Allahot, nga se njëri që ka hased, i përzijet Allahot subhanu otara në kompetenca, përzijet në caktimin e Allahot subhanu otara, për këtë arsye meritan ndëshkim të madhë të Allahot. Nëse i kthejmë vëllezër besimtar, historikut të njerëzve, edhe historikut kur kanë fillu njerëzit edhe gjenet me bo mëkat, djetarët islam kanë thonë se burimi i mëkatit parë në qiel, edhe burimi i mëkatit parë në tokë, ka qenë si pasoj e gjelozis, ka qenë si pasoj e hasedit. Pse? Nga se iblisi mëkatit parë në qiel, që ka bo Allah subhanu tala, ka bo iblisi i malkum. Pse ka bo atë mëkat? Se ka gjelozu ademin, kur Allah subhanu tala ju urdhëroi me lajket, mi u përull ademit, shaj respekti për krijesën që krijoi Allahu subhanu wa ta'ala, e quan ven urdhën Allah gjitha me lajket, kush duke që i ven urdhën Allah t'iblisi, pse? Pe gjelozis, pse tha unë jam maj mirë se aj, pse unë mi u përull atina, unë jam maj mirë se aj, mund krijove prej zjarët, ndërsa ta krijove prej dhejot, pra më kati i par, u bosi pasoj e gjelozis. Gjelozia e qën njëri unë mi thy urdhën atë Allahu subhanu wa ta'ala, ashtu qyshe që edhe, iblisi mi thy urnat e Allahut. Ndërsa mëkati i parë në tokë është bërë kur bijtë e Ademit e mbyti njëri tjetrin. Për çka e mbyti vllau vllon? E mbyti për shkak të xhelozisë, për shkak të hasedit. Edhe historinë e gjithë e dini, mirë po Allah subhanu teala ka regjistruar në Kur'an kur dy bijtë e Ademit therrën kurban për hir të Allahut. E njonit ju pranu kurban, ju pranu sakrifica, e tjetri nuk ju pranu. Edhe e xhelozaj ai, edhe si pasoj e gjelozisë, gjelozia që i derit e vrasja vlatë vetë. Ndërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur ka full për hasedin, kur ka full për gjelozin, ka thonë, debbe i lejkum, da ul umemi min kablikum, ju ka hy juve, ka depërtu të jo, smundja, epidemia, e cila depërtaj edhe i përfit edhe popit që kanë qenë para josh. E aja është epidemia e hasedit. Wa hiya haliqatun, edhe ajo është
halikat u din që do të pejgamberi alajhissalam, ajo që rrun fenë njeriu. Nëse njeriu ka din edhe iman, me hased e shkatron jetë pa kurrë krejt. Pastaj vazhdon edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam duke thonë: "Walladhi nafsi bi yadi", pasha atë në dorën të cilët është shpirti im, "lan tadkhulul jannata hatta tu'minu". S'kini mundësi me hinë xhenet, nuk ka mundësi njeriu me hyn xhenet përderisa nuk e ka realizu imanin, besimin. "Walan tu'minu hatta tahabbu", e nuk keni plotësu imanin e juv derisa nuk e dëni njëri tjetrin. "Ala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum", a doni t'ju tregoj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për një punë që nëse ju e bëni keni më dashur njëri tjetrin? Shokët i thanë: "Bela ja Rasulullah", gjithsesi thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Efshu selam bejnekum", përhapeni sa më shumë selamin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë hadith fillimisht përmend si epidemi, si smundje që i ka shkatërruar popujt që kanë qenë para neve, xhelozinë. Pastaj po tregon se ç'kjo smundje, xhelozia, ja shkatërron njeriu dinin, ja shkatërron njeriu të fenë. Bile ka qytë me në halika, aja që e run fenë e njerit. S'len kur gjo për e fesë njerit. Edhe ka thome një hadith, la kullu halika të sharë, nuk po thëmë që i run flëkt, po e run dinin e njeriut. Pastaj po tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se njeriu nuk ka mundësi me hynë gjenet nëse ka haset edhe ka gjelozi. Nga se s'ka mundësi me realizu dashurin njëni me tjetër nëse zemrën e tina e ka smut. Gjithashtu vëllezër besimtar, për hasedin ka shumë të flitet, mirë po ne i përmenëm vetëm disa ajet, disa hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe disa fjalë dietare të cilat na e bojnë me dije sa e dëmshme edhe sa e keqe është kjo smundje e cila e godet individin, ja vdes zemrën, edhe ai njeriu që është i smundur me këtë smundje nuk ka mundësi me kon produktiv as për veten e vet, as për shoqërinë. Thot njëri prej dietarëve musliman: "Lillahi darrul hasada ma adaluhu", thot në farforme, nëse kem drejt me përkthy kështu: "Allahu e mëshiroft hasedin sa është i drejt xhelozia". Xhelozia shumë e drejt. Pse? Thot se mas pari e shkatron edhe mbyt ato që e bon në shpirtin e vet. Nga se ti me hasedin, me xhelozin që e kin shpirt, ti veç veten tonë kemi dëmtu, kemi shkatru. Se me këtë hased smunesh të mi bë dëm vllaut tan, sa me kadrin e Allahut e koçat pasuni, e koçat mirësi, e koçat pozitë kështu me radhë. Ai poeti arab po thotë se shumë është i drejt hasedi, se mas pari çato që e mon zemër çato e shkatron mas pari. Pra nëse njeriu don me qenë produktiv për veten e vet, me qenë i lumtur në shpirtin e vet, në veten e vet, le të largon këtë smundje. Le të largon, le të shëron zemrën e tina pej hasedit. E pastaj ai ka mundësi me qenë i dobishëm edhe për shoqërinë. Pra smundja e parë që prish njeriu edhe prish vllaznëllokun është hasedi. Smundja e dytë për cilën do të flasim na që ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e prish vllaznëllokun është kibri, është mendje madhësia. Kibri, pra mendje madhësia. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur e definon kibrin, kur ka folur pejgamberi për dëmet e kibrit, edhe ka thonë që nuk ka mundësi të hyjë në xhenet njeriu i cili ka në zemrën e tij sa një grimz të vogël të mendje madhësisë. Edhe sahabët i thanë të pranëshmit, i thanë: "Ai dërguam i Allahut, nga se e ke kuptuar kuptimin e fjalës mendje madhësi", thonë: "Po na hasim do njerëz që kanë qef mu vesh buku, e kanë qef me mojt veten mirë kështu me radhë", thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Inna Allahe jamilun yuhibbul jamal", Allahu është i bukur edhe e don bukurinë, e don domethënë çështjen e bukur. Po thot nuk ka për qëllim këto mendje madhësia, po e definon, shiçani vllazi që e definon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mendje madhësinë. Thot mendje madhësia është betarul haqqi wa ghamtin nas, urrejtja e vërtetës dhe nënçmimi i njerëzve. Që kjo është mendje madhësi. Me këto dy fjalë e definon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mendje madhësinë. Mendje madhësia nuk ka kanieri mu vesh bukur, po mendje madhësi që e ka mi urrejt të vërtetën, mi urrejt të vërtetën vetëm pse s'po shkon sipas kujtës ose sipas tekeve tua, s'po shkon e vërtetë atë, nuk i ambientohesh të vërtetës, nuk e pranon të vërtetën, po fillon edhe urrejt të vërtetën. Kjo bëhet si pasojë e mendje madhësisë. Edhe ai njeri që urren të vërtetën ai ka në zemrën e tij mendje madhësi, edhe e dyta lëgëntin nas, nënçmimi i njerëzve. Mi nënçmu njerëzit është sifat i mendje madhësisë. Pra elementi i dytë, smundja e dytë që e prish vllaznëllokun në fe është mendje madhësia. Kur njeriu ka mendje madhësi, ai i nënçmon të tjerët. Ai i nënvlerëson
të arriturat e tjerve. A i mendon që kretë dyoja silët rëthina edhe nuk ka mundësi me qenë bashkëpunusë dhe bashkëpunëtor me tjertë. E treta për cilën do të flasim është paragjykime. Paragjykimet janë që ndoshta mas shumëti i prishin njerëzit edhe i prishin shoqërinë islame. Allahu subhanahu teala porosit në Kur'an edhe urdhëran në Kur'an surën Hujurat, thot Allahu subhanahu teala: "Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu katiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhann ithm." O ju që keni besuar, o ju besimtar, ijtanibu katiran min adh-dhann, largohuni shumë prej paragjykimeve. Inna ba'da adh-dhann ithm, ngasë shumë prej atyre paragjykimeve janë mëkate. Paragjykimi jot është mëkat. Ka një hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Inna adh-dhanna akdhabu al-hadith." Paragjykimi është gënjeshtra më e madhe. Ngasë shumë gjëra ti ke mundësi mi paragjyku, por realiteti është shumë larg ndaj atij paragjykimit tan. Komentatorët e Kur'anit vëllezër besimtar ku ka thënë Allahu subhanahu wa taala: "Inna ba'da adh-dhanni ithm." Disa prej paragjykimeve janë apo shumë prej paragjykimeve janë mëkat. Kan thënë se paragjykimet janë dy llojesh. Janë disa paragjykime që ti vetëm e mon si paragjykim mendjen tonë, por nuk merr çndrim. Mbos atë paragjykimi nuk merr çndrim ndaj një vëllau. Ti vetë ka ardhur si vezveset, ka ardhur si mendim, paragjykim për të, por nuk e morr ndonjë çndrim. Edhe nuk e dalmi për hapat paragjykimin tën tek tjerë, kjo nuk është mëkat. Se ti ke marrë për vetë dhe nuk e ndërtu mbi atë paragjykim, s'ke ndërtu kur far çndrimi. Ndërsa cilla është mëkat kur paragjykimi jot bëhet shkak që ti më morr çndrim ndaj dikujt, apo paragjykimi jot bëhet që më përhap edhe më shpërndat tek tjerët, që ky paragjykim është i ndaluar. Allahu subhanahu wa taala, ju dini se kur të flasim për këtë çështje është e mirë me përmendit ngjarje që ka ndodhur në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që Allahu subhanahu wa taala zbret ajetet Kur'anit për me eliminu atë problem. Njëri prej sahabëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e çon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të një fest me grumbulluz zeqatin, me mbledh zeqatin për me avon dvarfër të muslimanëve. Edhe rrugës këtu shku, atë ajfisi aty në bëhë musliman, edhe kanë dalë me festu, kanë dalë me u gëzu me shpatat e tyne që ka ardhë koha me avon zeqatin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Po kënë njeri ju, kësë arabiju, cilën dhe dërgaj pejgamberi alesom të ata, kë kështë e pas një hasëmëri në gjahiljet, para se të bëhë musliman, e kështë e pas një hasëmëri. Edhe u friksu që mos podolin edhe pimbysin ata atje kur të kanë taj, edhe kthehet, pa e vërtet u lojmin, po paragjykon për ta, edhe vjen te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe pa e vërtet u këtë lajmë heq, thotë i dërgumi Allahut, a i fjes krejt e këshin lonë fen, i këshin bo murteda, e këshin mohu fen, edhe deshtën më mytë me shpata, i këshin dolë me shpata. Edhe kur ndëgjan pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pregadit një ushtrimi niste që a i fjes me këshirë qafë punë atyne, edhe rrugës të shku, para se më shku i zbresin ajetet e Kur'anit: "Ja i hëllëdhina amenu, in gja e kum fesë, kum binebe in fe të bejenu." O e që këni besuar, nëse një njeri i keq, ja u bjen një lajmë të keq, fe të bejenu, së qarane, vërtetën e mirë, në të sivu u kaumën bëgjehale. Nga se nëse nuk e vërtetën i lajmin, kini mundësi miron qofë një grupit njerëzve pa drejt, fe të sbihu ala me falë të më nadimin, edhe pas taj mu bo pishman të njetën, qka kini bo, si pasu që e ke pranu një paragjykem, e ke pranu një lajmë, që se ke vërtetu atë lajmë, edhe mundët mu bo gjakderdhe. Vlezër besimtarë, nëse e këshyrum njetën tonë, sëtë, vlezër lakën tonë, këtë konë që po jetojnë ana, shumë e shumë njerëz dështë e më prishë me zveti, duke u ndërtu në që se lojme të pavërteta, duke u ndërtu qëndrime edhe bindje në paragjykime. A pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë: "Inna dhanna akdhabul hadith." Paragjykimi është gënjeshtra më e madhe, por nuk bën besimtari me paragjyku për tjetrin. Po duhet fillimisht, parimisht, çështja ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se parimisht çdo musliman është i drejtë, përveç nëse vërtetohet që ai i ka humb, domethënë, drejtsinë edhe ai është humbur me mëkate të mëdha. Pra duhet ne të mendojmë pozitivisht për njëri tjetrin. Nëse dojmë me dashnë njëri tjetrin, nëse dojmë punu si xhamat, si grup, duhet me pas mendim të mirë, me pas mendim pozitiv për tjetrin. Nga se nëse ja hapëm veti drejtën e paragjykimeve, ja nisëm e paragjyku, edhe fillojmë që të paragjykime me ndërtu qëndrime dhe vendime tonët, atëherë nuk ka me pas mundësi dë njerëz mi bo bashkë.
nga se se cili ka parashikim për tjetrën, e kështu me radhë. Mirë po duhet, parimisht na ta pranojmë si regull se çdo musliman është i drejtë edhe është vllai juni, përveç nëse vërtetuhet e kundërta. Kjo pra është problemi i tretë që më shumëti e dëmton vllazëllokun edhe shoqërinë islame. Problemi i katërt që do të flasim na për të, se nuk kemi vesh këtu, po mundohemi më lehtë që janë më shpeshta edhe më të rrezikshme. Problemi i katërt me radhë është el-ujbu. El-ujbu është vetpëlqimi. Kur njeriu i pëlqen vetja, kur njeriu mendon se veç vetë ka mirë, unë kam mirë, krejt tjetë e kanë gabim. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot në një hadith: "Idha ra'aytum shuhhan muta'an wa hawan muttaba'an wa dunyan mu'thira wa ijaba kulli dhi ra'yin bi ra'yi fa 'alayka nafsak." Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse e sheh që me një shoqëri, me një vend, ju më parhap këto katër gjona, shuhën mutaën, kopratësi e skajshme, kopratësi e madhe, sa që njerëzit nuk intereson kur gjo, veç që shme grumbullu për vete, edhe hes mas kopratësis. Më thonë, nëse një shoqëri përhapet me të madhe kopratësia, shuhën mutaën, u hewan mutaën, edhe epshet e pasuarat, më thonë, njeri ju i pasën vetëm epshet e veta, ku i bjen mirë, shkon mas tyne, ku si bjen mirë, nuk shkon mas tyne. Ua dunjën muëthira, dhe nëse e shihni që një ven, njerëzit për dhonë për parësi dënjës, të mirat materiale, po jepën shumë mas të mirat kësoj bote, po harrojnë në akhiretin, ua i ajabe kulla dhi rajim bi raje. Edhe kur të pash, që në me një shëqëri, me një ven, njerëzit i dhonë për parësi veç mendimit vetë. Ata njerëz janë vetë pëlqyjë me idetë të tyne, më nënë që veç vetë e kanë mirë, thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Në qëtë rëthona, duhet më morë vesh me vetën tane. Pse po përësit për nga meri sallallësëm që në këtë situatë më morë vesh me vetën tane, thëtë komentatorit të jadithi, Ebi Hamid el Gazali, thëtë nga se nëse qëtë katër smundje, po dëmë e tregu për nga meri sallallësëm, që nëse në një shëqëri gjinde këtu katër cilësi që i përmenëm, është e pa mëndshme me punu e si gjemat, me punu si grup. Nëse ndodhe me një shëqëri, me një vend, qëtë katër smundje, është e pamundshme me funksionu edhe me punu si xhamat, si vllazëllak, po në këtë rast për jamesë unë po bëra porosit që me punu së cili për vete. Alejke nefse, ka të kujdesu veç për vetën tone, se nuk ki mundësi, nëse shëqyrin për hapë të dukuri, bashk veç e për adhanë së është e kotë. Thotë komentatori këti hadith i vlëzër besimtar, Ebi Hamid el Gazali, thotë, ne edhim duke pas parasysh sa shumë janë ato ajete edhe ato hadithe të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam cilat na nxisin që me punu si grup, me punu si xhamat. Janë ajete të shumta edhe hadithe të shumta të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që na nxisin me punu si xhamat. Mirë, po në këtë rast pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po na nxit të kundërta. Po na nxit që me punu veç vetën edhe mu kujdes veç për veten tonë. Pse? Nga se thotë është e pamundshme me një shoqëri ku gjinden këto kooperacia, ku gjindet, do më thonë, pasimi i epsheve, ku gjinden përparsia e dynjos për ahiretit, edhe ku gjinden njerëzit që i dhonë përparsi se cili veç ides dhe vetë, edhe nuk ja pranën kërkuj, veç që i thëtë, do më thonë, mendimi i tina, në këtë rastët nuk i mundësi me punu grëpë, për duhet më kujdes veç për vetën tane. Për vëzër besimtar, nëse dojmë me punu si grëpë, duhet se cili njeri nga se grupin e bojnë individ. E nëse individi në zemrën e tij është i smut, edhe kanë nxon vend këtu dukuri që i përmendëm, nuk ka mundësi me qenë me punu me grup. Ndërsa ne e dimë që puna me grup, puna me xhamat është shumë më e bereqetshme. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Yadullahi ma'al jamaa wa nahaa 'ani tafarruq." Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë që dora e Allahut është në grupin me xhamatin, edhe ka çortu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që njeriu me punu veç vetë, mu largu pe i grupit, edhe mu morë veç me vetën e vetë. Bile ka thonë me një hadith se shejtani me një është me i fuqishëm, me pe i dyve është ma largë. Pastaj thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një hadith, thotë se me të vërtet ujku prej kopese, hanë që ato që dohet pe i kopeje, edhe shejtani pe i njerëzve që ato që dohet pe i grupit edhe që dohet pe i gjematit. Pro vlezë besimtar, ne kem porosit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe kem nxitje që ne të vllaznohemi edhe të punojmë si xhamat, si grup. Edhe na teorikisht tonë dim dobit e funksionimit si xhamat, si grup, mirë po shpesh herë nuk po na hec. E nëse nuk na hec, atëherë duhet na më kthy secili vetes tonë.
problemeve tona, ta shërojmë zemrën tonë, ta shërojmë shpirtin tonë, e nëse arrim me shëru veten tonë, me lejnë Allah të keme qenë dobishëm edhe për veti, po keme qenë dobishëm edhe për gjematin, edhe për shëqnin. E kullu ma të smaun, wa astagfirullahi li u alekum, fa astagfiruhu, innehu, wa al-ghafur rahim.